Organizata të Romën në qarkun e Korçës, si dhe përfaqësues të mediave komunitare nga tre qarqe të vendit, janë bërë pjesë një trajnimi në fushën e medias. Sipas trajnuesit dhe gazetarit të njohur Arben MUKA, këto trajnime ndihmojnë mediat komunitare në trajnimin profesional të problematikave që ata hasin në komunitetet e tyre. Përmes këtij projekti synohen që të rriten kapacitetet në aspektin e fuqizimit të medias brenda komunitetit. Në trajnim I kemi theksuar më shumë probleme që kanë të bëjnë me përgjegjësinë e gazetarit, përgjegjësinë e ngritjes së temave që janë më të rëndësishme, të atyre që shqetësojnë vërtet komunitetin, po dhe që krijojnë një impakt, krijojnë një lloj efekti dhe reagimit pozitiv në radhët e komunitetit. Është shumë interesante sepse pjesa dërmuese e pjesëmarrësve në këtë trajnim kanë nivele të ndryshme të njohurive që kanë në fushën e medias, por kanë të përbashkët sepse ata të gjithë kanë dëshirën që të jenë bashkëpunues, kooperativ, për të mësuar sa më shumë për të shtyrë ato njohuritë e tyre dhe për të vënë në shërbim të përgatitjes së emisioneve sa më të efektshme, të emisioneve sa më profesionale. Ndërsa kreu shoqatës disut një Albani Arben Kosturi tha se këto janë nisma pozitive që vinë në ndim komuniteteve. Dhe të panë që këtë bëhet një takimi I këti niveli dhe I dy komuniteteve Romë dhe Egjiptian për trajnimin e gazetarëve dhe operatorëve. Trajnosh gazetarët komunitetit Romë dhe Egjiptian dhe për këta të punojnë për komunitetin që kanë probleme sociale ekonomike dhe për të ndjerin në pa. Problematikat e shkelit e diskriminimi që kanë. Takimi është bërë me qëllim që me qënë se organizata disut një Albania ka një emision në njëkë një pasaj në Paragjukoni, ta shi është bashketes dhe integrim, ku mbulon dy qarqet të problematikave rome dhe egjiptiane. Trajnimi zgjati disa ditë dhe në të morën pjesë operator, gazetar dhe njerës të medias.